Të ndërruar të leshikues, përshëndetje, mirë se vini në këtë edicion informativ në radiotelevizionin Adrianet. Vijon të mbetet problematike gjendja e rrugës mbrapa shkollës Baramcuri në Plansh të Durrësit. Gropat e shumta, bllokimi i kanalizimeve dhe krimi një kanali të pushtuar nga papastërtit janë në shqetësim i banorëve të zonës aty. Ata kërkojnë ndërhyrje për përmirësimin e situatës, ndërkohë që sipas tyre asnjëherë nuk është vendosur për ta kthyer këtë ambient në një hapësirë të parametrave dhe kushteve normale infrastrukturore. Në lagjën 13 të plazhit të Durrësit, mbrapa shkollës Bajram Curi, ka vite tashmë që në këtë rrugë ku për ditë kalojnë banorët nuk është vendosur në përmirësimin e saj. Edhe pse premtimet kanë qenë të shpeshta, sidomos në fushatat elektorale, ende kjo rrugë vazhdon të mbëjtet e njajtë. Shiu tashmë ka ditë që ka filluar, kanalizimet nuk funksionojnë dhe për këtë arsye gropat janë të mbushura plot e për plot me ujë, duke sjell kështu vështirësi në kalimin e banorëve, të cilët janë të detyruar të shkelin gjatë gjithë kohës në këto kushte. Kjo ka mbi 70 vjet që është nga këtë gjendje rihen. Kemi bërë kërkes disa herë. Kanë thonë edhe do bëjmë sot, edhe do bëjmë nesër. Edhe i takim që u po para zgjedhjeve në herë, sa për 2 muaj të varoj. Asë e kanë me bërë më fara në herë. Unë kam shpinë këtu, jetoj mes me shkojnjeve, me thonë drejten. Mes me shkojnjeve. Ska ma skandalozë në herë. Është da të barës më në vetë në ditit, përmba në ujë shumë. Dhe bëhet e pa kalushme, dhe do t'i bish në rrugën kryesore që të shkosh diku. Gjatë kohës kur bie shi, bëhet problematik për kalimtarët? Po, në përgjithësi po. Okay, faleminderit. Sikur mos të mjaftonte vetëm kjo, në anë të kësaj rruge gjendet një kanal i hapur i cili mbledh ujrat e zeza dhe është i mbushur me plera. Ky kanal e ka kthyer këtë zonë në një ambient habitat kafshësh parazitare që mund të shpinë edhe sëmundje infektive të ndryshme. Janë 2000 dosje të përfunduara për legalizimin e objekteve dhe ndërtimeve të ndryshme në Durrës, por ende mbeten të pazyrtarizuara për shkak se nuk janë kryer pagesat e nevojshme. Lajmin e bën të ditur drejtori i Agjencisë së Legalizimit të Durrës, Flamur Gjuzi. Ai ka kërkuar aplikantëve që të drejtohen për vijimin e mëtejshëm të procedurave dhe marrjen e certifikatave të pronësisë pranë Luiznit. Në qarkun e Durrësit ka pasur një punë voluminoze për legalizimin e banesave në zonat informale. Sipas statistikave të përgjithshme në shkallë vendi, ekspertët e Luizit në Durrës kanë përballuar rreth 25% të volumit përgjithshëm të përgatitjes së dosjeve përkatëse. Ndërkohë janë kryer si procedurë dhënia 10.000 lejeve të legalizimit, duke përfshirë rrethet e Durrësit, Shijakut dhe Krujës. Por krahas këtyre rezultateve, është vendrej një fenomen shqetësues. Shumë persona që kanë aplikuar për banesat e tyre dhe kanë marrë dokumente për të kryer pagesat përkatëse, sipas tarifave të përcaktuara zyrtarisht, hezitojnë që të bëjnë likuidimet monetare. Në drejtorinë e përgjithshme të Luizit, mësohet se shifra e këtyre pronarëve të ri të pazyrtarizuar ende për shkak të mos likuidimeve arrin në rreth 2000 vet. Është vërtet, domethënë me ndryshimet e fundit ligjore ka pasur një hap cilësor për sa i përket pagesave. Dhe shumë qytetarë, sidomos nga zonat e Eknez, janë të ndërgjësuar dhe kanë ardhur, kanë bërë dhe pagesa. Por ka edhe një numër i cili nuk është i madh, por është relativisht i konsiderueshëm, që janë rreth 2000 dosje që i ka përfunduar e komplet procedurën, dosjet e tyre është kualifikuar, por pritet ardhja e tyre që të bëjnë pagesën e vetmes taks, që është ajo e parcelës ndërtimore, që besoj në ditët e ardhshme do të paraqiten edhe ato pranë zyrave tona që të përfundon dosjet e tyre. Ndërkohë mësohet se janë në proces miratimi disa klauzore të reja ligjore për të lësuar punën e pajisjes me tapi të shtetësve që përfitojnë banesat legalizuara. Deri tani në bibliotekën publike të qytetit të Durrësit numërohen 3000 përdorues të librit, ndërkohë që në vitin 2013 ky numër ishte afërsisht 8500, ndërsa një vit më parë numëroheshin 9500 lezues. Romani, kryesisht ai me tematikë historike, vijon të qëndrojë në krye të preferencave të lezuesve. Libri dhe lexuesit mbeten në një raport thuajse të pandar edhe gjatë viteve të fundit, po t'i referohemi të dhënave që bëhen publike nga biblioteka e qytetit të Durrësit. Kjo bibliotekë vazhdon të mbetet një dritare e hapur për qytetarët të cilët kanë interes rreth librit.
Gjatë tre viteve të fundit në sektorin e huazimit të librit Shqip, atit të huaj, albanologji dhe sektorin e fëmijëve ka qënë në këto nivele. Në vitin 2013 janë numëruar rreth 8452 përdorues, në vitin 2014 numërohen 9467 dhe në vitin 2015 dhe deri në momentet që po flasim, parafërsisht janë 3000 përdorues. Nëse flasim për lexuesit e librit, ata janë të kategorive nga më të ndryshme, duke filluar nga nxënës, student, intelektual, pensionist, punëtor të profesioneve të ndryshme dhe të papunë. Vendin e parë në frekuentimin e zënë nxënësit. Gjinia më e preferuar mbetet romani, i ndjekur pas nga tregimet dhe poezitë. Sipas specialistes pranë sektorit të huazimit të librit Shqip dhe periodik Teuta Dhima, nga rezultatet statistikore shihet qartë që përdoruesi nuk e ka braktisur librin, ai vazhdon të mbetet tradit. Për sa i përket tematikës, ajo varet, domethënë është romani historik, është ai më i preferueshmi, sidomos nga mosha e tretë, dhe njëkohësisht nxënësit e shkollave janë të predispozuar të drejtuar drejt letërsisë klasike, asaj të rekomanduar që është edhe si në programin e studimit, dhe unë këtu gjej rastin për të falenderuar mësuesit e shkollave të mesme të përgjithshme, ato private dhe shtetërore, për punën që kanë bërë drejt afrimit të nxënësve në bibliotekën publike. Njëkohësisht për sa i përket edhe preferencave, ato janë nga më të ndryshmet. Do të thosha që gjenia më e preferuar mbetet romani, si që thashtë edhe mësi për aji historik, duke u pasuar pastaj nga tregimet, poezit e të tjerë. Si pas drejtoreshës së bibliotekës publike Durrës, Mirela Ylli, kjo bibliotek tashmë është bërë antare e KOBIS, sistemit dhe shërbimit të përbashkët online. Në këto mënyrë, lexuesit mund të lexojnë edhe nga shtëpitë e tyre. Lufta e Kosovës është përkujtuar në një takim të organizuar në qytetin e Durrësit për të shpallur veteran disa luftëtarë që me kontributin e tyre i bën ballë armikut serb. Më e përgjakshme, kjo përballje është regjistruar në Drenicë, ku janë vlerësuar edhe luftëtarët që morën pjesë në batalionin luftarak ndaj ushtarëve serb. Qyteti i Durrësit ka dhënë një kontribut shumë të madh në periudhën e luftës për qëndrimin e Kosovës, duke shërbyrë si kryeure furnizimit të formacioneve luftarake që operonin terren me luftëtarë të rinj, si nga vendi, ashtu dhe të atyre që vinin nga emigracioni. Luftëtarët e rinj priteshin në lokalin Drenica nga shtabi mobilizimit, nga ku regjistroheshin dhe më pas, kur kishin bërë betimin ushtarak, niseshin me autobus drejt vijeve të frontit të luftës. Shumë prej këtyre luftëtarëve vinin nëpërmjet portit të Durrësit me tragete të linjeve nga Italia, ndërsa ka pasur edhe formacione që vinin me avion të posaçëm. Lidhur me kontributin e dhënë në lokalin Drenica, 5 pjesëtarë të familjeve mikprisë së Kapiti, që vunë në dispozicion lokalin e tyre, janë shpallur veteran luftëtarë të UÇK-s. Për ato vite plot tension dhe frymë patriotike, kur numri luftëtarëve nga Drenica që niseshin nga Kosova shkonte deri në 500 luftëtarë në ditë, si dhe për kontributin që dha kjo familje, flet një nga protagonistët, Skënder Kapiti. Me fillimin e spastimit etnik të Kosovës, më herët, para se të fillonte lufta e ushqisë shqiptare Kosovës në bashkëveprim me NATO-n, në qendrën, në lokalin e vllajt ton Gani Kapiti Drenica, vinin të dëbuar, ku aty gjenin, si thush, ishte një pikë shpëndarje dhe akomodimi për ta. Por njëkohësisht aty bëj edhe takimi i tyre me të afërmit e tyre në Perëndim dhe vullnetarët që vinin nga Perëndimi për të shkuar në luftë në Kosovë. Por atributet e qendrës së mobilizimit i mori pas fillimit të bombardimit të NATO-s në 24 mars 1999 dhe në prill filloi të funksionoj si qendër e mobilizimit të vullnetarëve që vinin nga Perëndimi dhe diaspora. Kapiti si ndërmend dhe batalioni Atlantik, me të rinj kosovar të lindur të gjithë në Amerikë, që shkelin për herë të parë në adhes si luftëtar të lirisë dhe që shkuan direkt në operacionet luftarake duke realizuar me sukses operacionin Shigjeta. Ato vinin të organizuar, të uniformuar nga vendet e Europës Perëndimore, ku vlen të përmendim këtu batalionin Atlantiku që pati një bujë të madhe, sepse ata erdhen me aeroplan direkt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me uniforma dhe me simbolet të UÇK-s, zbritën në Rinas, erdhen aty, siç thotë komandanti zoti Snisyla, pim gotën e ujit dhe bëm betimet dhe pastaj shkuam në front. Dhe këtij batalioni i atribuohet edhe përpjekja beteja me ushtrinë serbe dhe pastrimi i kufirit shqiptar nga ushtria serbe.
Kapiti thotë se dhënia e titullit veteran UÇK-s për ta dhe pjesëtarët e tjerë të familjes së tij është një vlerësim dhe shfaqje e mirënjohjes për kontributin e tyre në këtë luftë. Përgjatë 9 muajve të parë të këtij viti, porti i Durrësit në krahasim me vitin e kaluar ka pritur duke e përcjell thuajse të njëjtin numër udhëtarësh, por sasia e mallrave ka shënuar rritje. Megjithatë, ajo që ka rënë më tepër në sy është numri më i vogël i lundrimeve, duke qenë kështu treguesi përdorimi të tragedeve me kapacitet më të madh, që nga muaji janar përmes Durrësit kanë kaluar 631.000 udhëtar dhe 546.000 ton mallra të llojeve të ndryshme. Porti i Durrësit gjatë 9 muajve të parë të këtij viti ka ruajtur të njëjtin vëllim pune sa i përket transportit të udhëtarëve me traget, ndërkohë që transporti i mallrave ka shënuar rritje. Nga të dhënat e ofruara nga autoriteti portuar i Durrësit, ajo që bie në sy është ulja e numrit të lundrimeve gjatë këtyre 9 muajve, që do të thotë se kompanitë e lundrimit kanë operuar me tragete me kapacitet më të madh. Që nga fillimi i këtij viti dhe deri në fund të shtatorit, tragetet janë shfrytzuar nga 631.000 udhëtarë shqiptarë dhe të huaj, një shifër thuajse e njëjtë me 9 muajorin e parë të vitit të shkuar. Ndërkohë mësohet se tragedet kanë transportuar afro 546.000 ton mallra, nga të cilat 205.000 ton mallra kanë qenë për eksport. Megjithëse tragedet që kanë prekur portin e Durrësit nga qytetet italiane të Barit, Anconës, Brindisë dhe Triesës, gjatë tyre 9 muajve kanë kryer 106 lundrime më pak, ndonse kanë transportuar thujse të njëjtin numër udhëtarësh dhe një sasi mallrash 2% më të madhe se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Sipas të njëjtave burime nga autoriteti portuari i Durrësit, 351.000 udhëtar janë nisur me tragete drejt 4 porteve të Italisë, duke shënuar një rritje prej 5% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2014. Ndërkohë numri i udhëtarëve në hyrje ka qenë më i vogël se në dalje. Vetëm 280.000 persona kanë zbritur me traget në Durrës, duke regjistruar një rënje prej 6%. Statistika tregon se numri i udhëtarëve vendas që shfrytëzojnë tragetet ka shënuar një rritje prej 5%, ndërsa është regjistruar një rënje prej 14% të udhëtarëve të huaj që zgjedhin këtë lloj shërbimi. Rritje prej 3% ka patur në transportin e kamionëve me tragete, ndërkohë që vihet re i njëjti numër autoveturash në të dy periudhat nëntëmujore, të këtij viti dhe vitit të kaluar. Gjatë tij nëntëmujori, tragetet kanë transportuar 125.000 autovetura dhe mbi 47.000 kamion dhe trailera. Kemi drejtësinë më të degeneruar në Europë, kështu e ka cilësuar me tonet e ashpra kryeministri Edi Rama sistemin e drejtësisë në vendin tonë, teksa i referoi faktit që për paradoks Shqipëria ka numrin më të madh të juristëve për metër katror në botë. E katandisën vendin me numrin më të madh të juristëve për metër katror në botë, kemi më shumë juristë se sa çdo vend tjetër i botës. Për këtë arsye kemi edhe drejtësinë më të degeneruar në Europë, tha Rama teksa fliste për alternativën tjetër atë të arsimit profesional me anë të cilit të rinj sipas tij mund të gjejnë rrugën e punësimit jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Ne vendosëm të bëjmë atë që mund të ishte bërë 20 vjet më parë. Dhe s'do ishim sot këtu. Të çelim kursin alternative, sepse jo të gjithë shqiptarët do bëhen jurist, ekonomist, inxhinier, se përdesa nuk janë bërë gjithë Gjermanët të tillë, nuk kam pse të bëhen edhe gjithë shqiptarët të tillë, se u katandizëm vendi me numrin më të madh të juristëve për metër katror. Në botë, kemi më shumë juristë se sa çdo vend tjetër i botës. Dhe kemi, për këtë arsye, kemi dhe drejtësinë më të degeneruar në Europë. Se kemi juristë me diplomë, po s'kemi realisht gjyqtar, prokuror dhe njerëz një sistemi normal drejtësie. Siguria medikamentoze nuk mund të preket as për premtime politike ndaj vendeve të tjera, as për ulje artificiale të kostos dhe as për interesa grupimesh të ndryshme. Kështu është shprehur kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike, Tritan Shehu, në një dalje për mediat në Selim Blu. Shehu ka kërkuar se qeveria nuk duhet të ndryshoj ligjin dhe nuk duhet të liberalizoj tregun për barnat që nuk qarkullojnë në vendet e bashkimit europian. Sipas Partisë Demokratike, iniciativa e qeverisë bëhet për interesa të pastra klienteliste. Partia Demokratike ka vijuar edhe sot të denonsoj nismën ligjore të qeverisë, e cila sipas Selis Blu do të lejoj futi në vend edhe të medikamenteve të pasigurta. Kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike, Tritan Shehu, në një deklarat për mediat ka theksuar se projekt ligjë ardhur nga qeveria për ndryshime në ligjin për barnat dhe shërbimin farmaceutik cënon rënd sigurinë medikamentoze tek ne.
në lidhje me projekt ligjin e ardhur nga qeveria për ndryshimin e ligjit për banat dhe shërbimin farmaceutik, ndryshimet e cilat cënojnë rënd si gjinë medikamentoze të ne. Ky ndryshim kërkon heqen nga i ligj në nenin për importin e medikamentet prodhuar në vëndet e Balkanit, të detyrimit të deritanishëm që ato të qarkullojnë në një nga vëndet e bashkimit Europian. Ky liberalizim në thonjza godet frymën e ligjit, eliminon kriteret e cilësisë e medikamenteve të qarkulluara të ne, mbi të cilat bazohet i gjithë ai ligj. Ky ndryshim në ligj, në qoftë se realizohet, duhet paraprirë detyrimisht me të tjera element që sigurojnë cilësinë atyre medikamenteve edhe të ne, një lloj si në vendet e bashkimit Europian. Në deklaratën e tij, Shehu ka theksuar se në kushtet aktuale kur tregu farmaceutik në vendin ton është në konfuzion, kur tek ne mungojnë kapacitetet e plota kontrolluese të medikamenteve, nuk duhet realizuar një ndryshim ligjor i tillë pa u implementuar më parë mekanizmat e kontrollit. Nga ana tjetër, kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike, Dritan Shehu, ka mbyllur deklaratën e tij duke thënë se siguria medikamentoze nuk mund të preket as për premtime politike ndaj vendeve të tjera, as për ulje artificiale të kostos dhe as për interesa grupimesh të ndryshme. Një grup përfaqësuesish të organeve të pushtetit vendor dhe qendror në Kosovë, kryesisht nga radha e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, kanë zhvilluar një vizitë në bashkinë e Matit. Delegacioni kosovan kanë zhvilluar takime me drejtues të ndryshëm vendor në Mat, ku në qendër të bisedimeve ishte forcimi dhe nxitja e mëtejshme e marrëdhënieve dypalëshe, veçanërisht në nivel vendor dhe shkëmbimi i eksperiencave më të mira në shërbim të komuniteteve respektive. Kryetari i bashkisë Mat Nezir Izvani priti të premten pas dite në salën e mbledhjeve të këshillit të bashkisë një delegacion nga Kosova i përbor nga kryetaria e grave të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Magbule Shkodra, deputetja e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe antarja e kryesisë kësaj force politike, Time Kadriaj, antarët e kryesisë nda asambles Vasilika Zotaj, Bie Vlorës, Shukrije Bajrami, Arbëresha Hatemaj, sekretar Aleancës e të tjerë. Kryetari i bashkisë Mat Nezir Izvani uroi mirëseardhjen delegacionit të grave kosovare dhe tha se ne si Mat kemi marrëdhënie më të ngushta me Kosovën, pasi Ramusha Radinaj tashmë e kemi jo vetëm mikun e familjes mbretërore, por edhe qytetar nderi i Matit. Por ne edhe si Mat pakën, ne konsiderojmë marrëdhënien, krenohemi me familjen mbretërore shqiptare dhe për hir të tyre marrëdhënien tonë janë pak më të veçanta. Unë pashtu i kam, jam pak simpatizant i personalisht i familjes mbretërore. Me gjitha të mërëdhënjet institucionale dhe mërëdhënjet e ndërsjellë janë shumë të rëndësishme, ne jemi shumë afer me këtë Kosovën, ne në kanë larguar dhe politika, poshtu dhe rrugët e komunikimit, investimi i bërë nga Kryeministri Berisha për rrugën e Kombit, ishte një investim jetik, si për Kosovën, ashtu edhe për Shqipërinë, realisht ishte vetëm një mënyrë komunikimi dhe ajo bashkonte, ajo rrugë bashkonte Kombin. Kryetarja e grave të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Magbule Shkodra, shprehu falënderimet më të veçanta për mënyrën e mikpritjes, si dhe dëshirën e madhe për bashkëpunim ndërmjet dy vendeve Kosovë-Shqipëri për shkëmbimin e ideve për një shoqëri më të mirë. Po ashtu ju përcjell përshëndetjet më të përzemërta të kryetarit tonë, zotri Ramush Haradinaj, i cili po ashtu pra është qytetar nderi i Kurelit, dhe po ashtu përshëndetjet për nga delegacioni jenë që sot është në përbërje të deputetës Time Kadriaj, strukturës së ngushtë Aleancës së Gruas së Kosovës, si dhe antarëve të kryesisë të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ne kemi kënaqësinë sot që të takohemi dhe të shfrytëzojmë këtë takim, që të shkëmbejmë idetë tona që në përgjithësi të ndihmojmë shoqërinë si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë. Shpresoj që dhe besoj që takimet sa më të shpeshta të jenë, më shumë ide do të kemi dhe më shumë bashkëpunim do të rrjedhim nga këtu. Deputeti Aleancës Time Kadria tha në fjalën e saj se ne jemi të lumtur që sot gjendemi në Burrel, qyteti që ka nderuar liderin ton, sepse me nderimin që i ka bërë Ramusha Radinajt, ka nderuar veten dhe Kombin.
Një nga dëshmitë rëndësishme të zhvillimit urban në zonën muzeale të qytetit të Gjirokastrës është edhe sistemi i furnizimit me ujë të pishëm, sistem ky i përbërë kryesisht nga Puse dhe Stera. Qendra Babameto në Gjirokastër në bashkëpunim edhe me partnerë të tjerë vendor ka inicuar një projekt për vlerësimin dhe ruajtjen e këtyre strukturave të ralla. Qendra Babameto Gjirokastër organizojnë në drejtimin e Fundacionit Gjirokastra dhe Instituti Kërkimeve Urbane një tryezë rumbullakët për Sterat dhe Puset e Gjirokastrës, vlera dhe asete ekologjike turistike. Në këtë tryezë të rumbullakët foli zoti Sadi Petrela për rëndësinë që kanë Sterat dhe Puset e Gjirokastrës. Përveç Petreles folën dhe mjaft banorët e Gjirokastrës që disponojnë Sterat dhe Puset në shtëpitë gjirokastrite. Gjithsej tryezë u transmetua dhe një film ku tregoheshin metoda tradicionale për furnizimin me ujë në zonën historike. Në fund të takimit, nën kryetari i bashkisë Odise Kote foli më gjerë për rreth këtyre vlerave ekologjike dhe turistike që kanë Sterat dhe Puset në Gjirokastër. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, deklaroi se sjellja e opozitës në kuvend është shkelje rregullore së këtij institucioni. Këto komente Veseli i bëri në tryezën politike qasjet aktuale të pozitës dhe opozitës në kuvendin e Republikës së Kosovës. Ne kemi ligjet dhe kushtetutën, po ashtu kuvendi ka rregullore, blokada është kundër të gjitha rregulloreve dhe ligjeve në vend, po ashtu është një gjendje e pahishme ku shumica mund të bëjë edhe shumë ndryshime, ka thënë ndër të tjera Veseli. Në Prishtinë është zhvilluar tryeza politike qasjet aktuale të opozitës dhe pozitës në Kuvendin e Republikës së Kosovës organizuar nga kryeparlamentari Kadri Veseli, ndërsa për pasdite është tëftuar mbledhja e kryesisë së kuvendit me kryetarët e grupeve parlamentare. Kryeparlamentari Veseli theksoi bllokimin e punës së kuvendit nga opozita me pretekst të kundërshtimit të katër marrëveshjeve në Bruksel të qeverisë së Kosovës me ato të Serbisë dhe marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Ne kemi kushtetutën e vendit, kemi ligjet me të cilat funksionon kuvendi i Kosovës, i cili e ka edhe rregullorin e punës. Kundër të gjitha këtyre është blokada që ka marrë opozita, tha kryeparlamentari Veseli. Sipas tij, në kuvendin e Kosovës aktualisht është një gjendje ku pakica parlamentare, përkatësisht 30 deputet, pretendojnë se kanë të drejtën të bllokojnë shumicën. Në tryezë kanë marrë pjesë përfaqësues të medias dhe të shoqërisë civile në Kosovë, analist, publicist, ligjërues, universitar dhe të ftuar të tjerë. Kuvendi i Kosovës është bllokuar nga aksionet simbolike, protestuese të deputetëve të opozitës në kundërshtim të katër marrëveshjeve me Serbinë dhe marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi dhe nuk ka arritur të zhvillojë asnjë seancë në sesionin vjeshtor, ndërsa në këtë situatë seanca që ishte në agjendë të mbahej të premten është anulluar. Ambasadoria e Gjermanisë në Kosovë, Angelika Vjec, ka thënë se që nga viti 2008 Kosova ka bërë përparim të madh. Vjec ka vlerësuar se me krimin e qeverisë së re janë krijuar mundësi të mira për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Duke folur për migrimin e qytetarëve të Kosovës, ajo i ka porositur qytetarët të mos largohen nga vendi. Ajo tha se shanset për të kërkuar azil në Gjermani janë zero. Ambasadoria e Gjermanisë në Kosovë, Angelika Vjec, ka thënë se që nga viti 2008 Kosova ka bërë përparim të madh. Vjec ka vlerësuar se me krimin e qeverisë së re janë krijuar mundësi të mira për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Ambasadoria gjermane ka thënë se qeveria e Kosovës ka qenë para disa vendimeve shumë të rëndësishme që janë kërkuar nga bashkësia ndërkombëtare. Një prej këtyre vendimeve ka qenë edhe krimi i gjykatës speciale, edhe pse kjo është bërë me 2 vjet vonesë. Gjithashtu vendimi rëndësishëm është edhe zbatimi marrëveshjeve të arritura ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e raporteve ndërmjet dy vendeve. Pas këtyre vendimeve është koha që qeveria e Kosovës të fokusohet më shumë në zhvillimin ekonomik të vendit, është shprehur ambasadorja Vjec. Duke folur për migrimin e qytetarëve të Kosovës, ajo i ka porositur qytetarët kosovar të mos largohen nga vendi i tyre. Ajo tha se shanset për të kërkuar azil në Gjermani janë pothuajse zero. Ambasadorja e Gjermanisë, Vjec, ka thënë se sfidë për institucionet e Kosovës mbetet luftimi i korrupsionit dhe krimit të organizuar. Qeveria në këtë drejtim duhet të jap dëshmi dhe fakte që gjyqësia të funksionoj, është shprehur ajo, duke bërë me dije se kryeministri Mustafa ka premtuar se do të marrë hapa konkret për ta luftuar korrupsionin. Vjec ka folur edhe për marrëveshjen e stabilizim asociimit që pritet të nënshkruaj Kosova me Bashkimin Evropian. Ajo tha se nuk është në dorën apo fuqinë e qeverisë së Kosovës të jap data se kur do të ndodhë nënshkrimi më së as. Kjo është një gjë që vendoset nga Komisioni Evropian. Gjermania ka përkrahur shumë Kosovën, jashtëzakonisht shumë në drejtim të nënshkrimit më së as, është shprehur ajo duke shtuar se nënshkrimi i marrëveshjes mund të ndodhë në dhjetor ose në janar. Vjec ka thënë se marrëveshja stabilizim asociimit është një arritje për Kosovën dhe qytetarët e saj.
Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebani, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Bashkia e Banit ka vendosur të nisë zbatimin e një forme të re të shlyerjes së detyrimeve vendore. Familjet dhe bizneset në vështirësi financiare mund t'i paguajnë taksat edhe duke kryer punë në favor të komunitetit. Ky projekt është pritur mjaft mirë si nga publiku ashtu edhe nga biznesi, duke sjell kështu edhe marrjen e masave për hartimin sa më të shpejt të kuadrit ligjor që do të rregullojë këtë proces. Ata që nuk kanë mundësi financiare, tani mund t'i paguajnë taksat vendore edhe duke kryer punë për llogari të bashkisë Barit. Ky projekt pilot, i aplikuar me shumë sukses nga bashkia e Milanos në Itali, është përqafuar edhe nga Bari, duke ju dhënë mundësi familjeve dhe bizneseve që në këmbim të punës të mund të shlyejnë detyrimet vendore. Ideja është pritur mirë nga gjithë komuniteti dhe dhoma e tregtisë dhe industrisë së Barit, duke bërë kështu që administrata e bashkisë të nisë punën për hartimin e kuadrit nënligjor që do të rregullojë këtë proces të ri. Vetë kreu i bashkisë së Barit, Antonio De Caro, ka saktësuar se fillimisht do të identifikohen llojet e taksave vendore, të cilat mund të shlyhen me punë, dhe kategoritë e familjeve dhe bizneseve që mund të kryejnë punë në këmbim të taksave. Draft projekti parashikon kryerjen e punëve të tilla, si pastrimi hapësirave publike, ndërhyrje të vogla mirëmbajtëse në rrugë dhe lulishte, lyerje fasadash dhe objektesh publike, asistencë për personat në nevojë, dhënje mësim në shkolla apo kopshte e të tjerë. Parimisht, vlera e punës së kryer do të konsiderohet si taksa e paguar. Ndërkohë, bashkia e Barit saktëson edhe faktin se bëhet fjalë vetëm për taksat vendore, që i paguhen bashkisë, e jo për taksat e tjera. Qëllimi është që t'u ofrohet një ndihmë familjeve dhe bizneseve në vështirësi, kryesisht bizneseve të vogla, që të mos gjobiten nga autoritetet e të mos hyjnë në regjistrat e debitorëve. Nga ana tjetër, kjo është edhe një mënyrë për të luftuar evazionin fiskal. Pritja e mirë që është bërë kësaj ideje ka shtyrë Bashkinë e Barit që të kalojë sa më shpejt për miratim në Këshill kuadrin e nevojshëm në ligjor. Vërshimi i furishëm i ujrave solli vdekje dhe shkatrim në bregun e kaltër të Francës, ku bilanci fillestar i jetëve të humura ishte 12 për t'u fiksuar më vonë, dhe sipas pohimeve të vetë presidentit François Hollande, në 17 vdekur e disa të zhdukur. Të paktën 5 prej viktimave janë mbytur, ndërsa përpiqeshin të shpëtonin makinat nga uji. 17 vdekur dhe 4 të humbur është bilanci tragjik i përmbytjeve dhe stuhive të shiut që kanë goditur rivierën franceze. Qeveria ka shpallur gjendjen e fatkeqësisë natyrore në juglindje të vendit, ku shumë rrugë në Kan dhe Nis janë totalisht të bllokuara dhe mijëra shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike. Në një orë në qytetin e Kanës, sipas autoriteteve, ka rënë shi sa për një muaj, teksa moti i frikshëm nisi që prej së shtunës në mbrëmje. Meteorologët francezë thonë se ky mot nuk ishte parë që për vitit 1942. Situata doli jashtë kontrollit në momentin kur lumi Brag doli nga shtrati duke përmbytur fshatra dhe qytete, por veçanërisht Kanën. Pjesa më e madhe e viktimave ishin njerëz të bllokuar në makina, të gjendur të papërgatitur nga stuhia. Qindra të tjerë janë evakuuar kurse institucionet janë mbyllur. Kryebashkiaku i Kanës e konsideroi danteske stuhin, teksa bëri thirrje për vigjilencë. Zonat e përmbytura janë vizituar edhe nga presidenti francez François Hollande dhe ministri i brendshëm Bernard Cazeneuve. 2500 pelegrinët italianë, të cilët ishin mbetur të bllokuar si pasojë e motit të keq, më në fund vijuan udhëtimin e tyre me 5 trena. Sipas autoriteteve, gjendja e tyre shëndetësore është e mirë. Një tajfun i fuqishëm me erëra që arritën deri në 180 km në orë, goditi i bregun jugor të Kinës duke shkaktuar viktima përmbytje dhe dëmet më dha materiale. Të paktën 6 persona humbën jetën, mbi 200 janë plagosur, kurse autoritetet kanë shpallur gjendjen e emergjencës në të gjithë vendin. Një tajfun i fuqishëm me erëra që arritën deri në 180 km në orë, goditi i bregun jugor të Kinës duke shkaktuar viktima përmbytje dhe dëmet të mëdha materiale. Sipas agjencisë lajmeve Xinhua, të paktën 6 persona humbën jetën, mbi 200 janë plagosur, kurse autoritetet kanë shpallur gjendjen e emergjencës në të gjithë vendin. Të dielën tajfuni Muigae bllokoi disa peshkareqa në det dhe sipas mediave 16 peshkatar rezultojnë ende të shtukur. 5 persona humbën jetën si pasojë uraganit në qytetin Foshan, teksa shumë autostrada në jug janë mbyllur si pasojë shirave dhe erërave të forta. Por gjithashtu janë paralizuar edhe fluturime dhe shërbimet hekurudhore. Zonat më të prekura janë Hainan, Guangdong dhe Guangxi. Tajfuni ka shkaktuar shumë dëme materiale, të cilat për momentin nuk janë të llogaritura eksaktësisht, dhe ka lënë shumë zona pa energji elektrike, ujë dhe linja telefonike.
Stuhia ka prishur planet e shumë qytetarëve për të udhëtuar gjatë javës së pushimit që nisi sot në Kinë. Militantët e shtetit islamik në veri të Sirisë kanë shpërthyer një tjetër monument në qytetin antik të Palmiras. Zyrtar dhe burime lokale bën të ditur për media ndërkombëtare se harku i Triumfit është shkatruar nga militantët që kontrollojnë qytetin. Ky monument mendohet të jetë ndërtuar edhe 2000 vjet më parë. Shteti islamik ka shkatruar më parë edhe dy monumente të tjera në këtë vend që nga UNESCO konsiderohet si një nga qendrat më të rëndësishme kulturore të botës antike. Militantët e shtetit islamik kanë shkatruar me eksploziv harkun e Triumfit, monumenti i periudhës romake që ndodhej në qytetin 2000 vjeçar të Palmirës. Lajmi bëhet i ditur nga kreu i antikave të Sirisë, Mamun Abdul Karim, i cili tha se ekstremistët kanë shkatruar guri më të çmuar të qytetit të lashtë. Shteti islamik ka disa muaj që ka nisur shkatrimin e monumenteve antike të historisë lashtë dhe të gjitha pasuritë e UNESCO-s në Siri dhe Irak, që kur mori në kontroll këto zona në mars të vitit të kaluar. Më 19 gusht ekzekutoi arkeologun kryesor të Palmirës Khaled Assad, më 23 të poktë muaj hodhi në erë tempullin Balamish, pjesë e Kolanës Bell me 30 tempuj gjithsej. Më 5 shtator, militantët shkatruan vare dhe kullat e epokës romake me argumentin që asgjë përveç Zotit nuk mund të adurohet, si pas tyre gjithçka tjetër është mëkat. Izraeli zhvilloi një sulm ajror në rripin e Gaza, si përgjigje nda një sulmi me raketa në jug të territorit të tij, njoftoi ushtria në një komunikat. Nga ana tjetër, kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu premtoi një tjetër forcim të masave represive për të evituar një rritje të përplasjeve në Cisjordani. Presidenti i Palestinës Mahmud Abbas dënoi për shkallëzimin e dhunës izraelite. Izraeli zhvilloi një sulm ajror në rripin e Gaza si përgjigje ndaj një sulmi me raketa në jug të territorit të Izraelit, njoftoi ushtria në një komunikat. Forcat ajrore izraelite shënjestruan një zonë terroriste të Hamasit në veri të rripit të Gazas, njoftoi ushtria. Preda e lëshuar që nga rripi Gazas kishte rënë të dielën në një terren të pabanuar në jug të Izraelit pa bërë viktima sipas saj. Disa salafistë që pretendojnë se janë të lidhur me organizatën xhihadiste të shtetit islamik ISIS morën përsipër sulmet e fundit me predh, por Izraeli konsideron si përgjegjës për këtë sulm lëvizjen islamike e Hamas në pushtet në rripin e Gazas. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu premtoi një tjetër forcim të masave represive për të evituar një rritje të përplasjeve në Cisjordaninë e pushtuar, ku gjatë mbrëmjes ka pasur përplasje të dhunshme, si dhe në Jerusalem, ku në qytetin e vjetër i është ndaluar hyrja palestinezve, që prej së shtunës në shumë zona të Cisjordanisë dhe në disa lagje të Jerusalemit lindor, të rinjt palestinezë dhe ushtarët i Izraelit përplasen në skena që të kujtojnë Antifadën e viteve 1987-2000. Palestinesët godasin me gur dhe hedhin bomba Molotov, ndërsa forcat izraelite në Cisjordani përgjigjen me prumba të vërtetë që në 48 orë kanë bërë të paktën një të vdekur dhe 150 të plagosur. Kjo val dhune filloi në qytetin e vjetër të Jeruzalemit të shtunën në mbrëmje, kur një palestinez vrau me thik dy izraelit, duke plagosur gjithashtu një fëmijë dhe një grua. Ndërkaq, presidenti i Palestinës Mahmud Abbas ka dënuar për shkallëzimin e dhunës izraelite. Populli i Palestinës është duke u mbledhur mbrapa krerëve të vet për t'u përballur me pushtuesit izraelit, me krimet e tij dhe me krimet e kolonëve në Cisjordani dhe në Jerusalem, tha Abbas. E kemi përfunduar këtu të nderuar të rishikues këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin ton mund ta ndiqni në paketën kablore të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Napcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, ndajemi këtu bashkë, miru pashim.